Браво, Валя! Po, ishte i urt, ishte i urt, shumë. Çakut me... Prit, shiko. Bravo, Arano! A, e qova këtë rona e në parë. Po, tani e kujtoj bisedën, e i legendat. Futu Aren, bravo Aren, bravo. Pa qa thue i ka... E dje, dje. A një ofë, o vla, kemi rrët dalje familjare, një ofë mirë. E kam shok, shumë shok. Bravo, Arin, edhe. Iqe, iqe! Bravo, Arin, o! Jepi dorën, shokut, jepi dorën. Arin, jepi dorën, shokut. Fëshin këto. Bravo, Aran! Futu këtë topi, Aran!